Rritja e kapaciteteve përpunuese në port ka zvogluar ndjeshëm kohën e përpunimit të anijeve në Kalata. Burime portuale bëjnë me dije se të dhënat janë nxjerrë nga analiza e periudhës janar-prill të këtij viti. Sipas sektorit të statistikave në Autoritetin Portual Durrës, anijet e specializuara të kontenierve përpunohen mesatarisht brenda harkut kohor të 24 orëve, ndërsa koha e qëndrimit të tyre në Durrës nga mbërritja në radën portuale deri në nisjen drejt destinacionit të radhës nuk i kalon mesatarisht 39 orët. Një anije me kontenier në portin e Durrësit përpunohet 2 herë më shpejt se sa një anije me malla të përgjithshme. Ndërkaq koha e përgjithshme mesatare qëndrimit në radën portuale dhe në kalatat e portit më të madh të vendit për një anije nuk i kalon periudhën 4 ditore. Në terminalin lindor, anijet qëndrojnë mesatarisht jo më shumë se 4 ditë. Anijet që mbërrijnë në terminalin perëndimor në përgjithësi sillin mallra të tillë si ushqime, materiale ndërtimi, çimento e tjerë, dhe koha e përpunimit të tyre në kalat është më e gjatë. Së bashku me periudhën e qëndrimit në radën portuale dhe para përgatitjen e anijes, koha mesatare e qëndrimit nuk i kalon 5 ditët. Specialistët thonë se koha e qëndrimit dhe përpunimit në port varet edhe nga ngarkesa mesatare e anijeve, si dhe nga lloji i madhrave të transportuara.